Në ofertën që po shpalos Partia Demokratike Shqiptare në këto zgjedhje për mandatin 4 vjeçar, fshati Miratoc është pjesë e saj. Ne duhet sërish japim votën për PDSH për të vazhduar projektin Miratoc, deklaruan mbrëmë tubimin para zgjedhor kandidatët për këshilltar nga ky vend banë. Para 4 viteve, kur fitoi PDSH-ja në fshatin Miratoc, atëherë në fshat filluan punimet dhe zhvillimet. Këto punë dhe këto zhvillime do të vazhdojnë përsëri, sepse vota për PDSH-n është votë për të vazhduar punën, për të vazhduar projektet. Votoni Partinë Demokratike Shqiptare. Për banorët e fshatit Miratoc, sigurisht janë njoftuar gjatë këtyre 4 viteve. Projektet që ti kemi propozuar ndaj banorëve të fshatit Miratoc i kemi realizuar. Vetëm një projekt i cili ka qenë shumë domethënës për fshatin tonë, ka qenë qendra e fshatit, me ndihmën e kryetarit të Partisë Demokratike Shqiptare Zoti Erik Mustafa, e kemi realizuar projekt dhe është i pëlqyer nga gjithë banorët. Do të shkollim Kojzogun dhe shpotin e madh, malin tonë që është shumë vend i mirë, zonë turistike, që kjo udhë lidhet me Maqedoninë dhe Kosovën për të ardhmen të mirët parasysh nga pushtetit lokal, kushdo kohë që t'jetë në kohën në pushtet, ajo rrugë të regulohen për Maqedoninë dhe Kosovën. Do me thonë se për fshatin tonë në shkërkesë e ka moshe e banorëve tonë dhe mërkimtarëve tonë. Zoti kryetar, ne kemi një pishin natyrali që ne ka thonë Zoti është vrella. Dhe banorët e tonë dojnë atjet një kadojnë pushimet, unë kërkoj dhe propozoj të mandatit që do t'i, u shpresoj me këta njerës dhe të korim suksese, rrugën nga fshati Miratoc dhe të rrella atjet e asfaltume. Duke u bërë së bashku, duke të mundëmar bashkarisht dhe duke rrethuar numrin 2, shihet edhe puna që tha kolegu Mërzhan. Po rezultatet dhe punën tonë gjatë mandateve të kaluara nuk kërkohet shumë shpjegim, sepse vetë fotografitë e krijuara në këto vite tregojnë gjithçka. Duke më nisëm nga infrastruktura rrugore për të vazhduar me ato në shkolla, objekte sportive, me theks të veçantë në sallat edukatës fizike. Nuk muj me më ndërtu miqin shtëpis, muj, që nesër me lëmë një shpi, ku jam. Ku jam parë, ku shku parë, qdo ta kam faqen e barë, me atë vend pune ku e kam atje, do t'jem ndjenjë një për juve 24 orë, që bashkë të atë një. Në fund, kërkojnë nga ju, që ta votoni numrin 2, dhe kandidatët e kësaj partije, për qëtarë në shtetin lokal, në mënyrë që do bëjemi pjesë e vazhdimësi sonë në rrugën drejt avancimit të vendit tonë. Urime! Para 4 vite në thash, se në vlasin lokalet Miratocës nuk do të hesin më në loqë, në bajtë. Shpresoj që fundi këti viti, ky premtim do të realizohet. E përshëndes një kandidat partijës për Vendim Demokratik, i cili para 2 ditë të thash, të hekim këtë fartë të fliqë. Ju falenderit për atë disponim që e kaj njeri, po fare fliqë, kjo popullatë nuk është, por është shumë krenore, sepse kur nuk u gjësu para asnjë armiku, por ishte avangard dhe dhe tjetë avangard e këti lokaliteti dhe dhe tjetë mështets, u heqës tërë komunale, kryer me kretarën e komunës Ragnar Shaf. Do të bëjmë presion në maksimum për një jetë më të mirë dhe më ndritur për Miratocën. Mështetë të i se që do të gjemë rezistent në të pjesët e tyre. Projektin më të përbunqëm që kemë punuar, unë e kam quajtur prej kohësh, base nuk e keni marrë vesh, qendra e qytetit Miratoc. Nëse nuk mund të konsiderojmë qytet vërtet, fshati Europian ka marrë epitetin dhe taksoni. Janë kry një seri e gjatë e punve të rrugicve në lagje, të shtretërve të lumenjive, të rekonstruimit të rjetit elektroenergjetik, projekte që kanë bëjnë me pastërtim, dhe gjitha këto pa të shumë se kanë qenë me presionet dhe kërkesat e vazhdushme duke identifiku
pa dyshim aktivistët tuaj. Për këtë vit kemi projektet në vazhdim edhe shtratin e lumit në lagjen Xhelet të vazhdohet edhe të lagja Kajosh, edhe në lagjet e tjera vazhdimin e rrugve, por një më të madhe, një aks rrugor të cilin këtë vit sigurisht mbase edhe mund do para zgjedhjeve të ndërtohet rruga Miratoc, Cakanoc, stacion e kurudor, koridori 10 Europë. Kjo do të jetë një atërë një shumë madhe për ju. Ne në këtë drejtim vetëm që skandalur makinat fikojnë punën, sepse edhe kontratat të gjitha janë përmbyllur dhe në këtë fush sigurisht se do të krijohen kushte shumë të mira për frekuentim dhe qarkullim të banorëve të vendbanimit Miratos. Pse jo dhe gjithë vendbanimeve të tjera komunën e Preshevës, sepse këtë rrugë do të shfrytëzojmë gjithë ne. Sepse duke qenë vendbanim më i madh Miratoca, lidhjet farefisnore janë të ndërtuara në gjitha vendbanime tjera, prandaj do të krijohet një komoditet. Gradualisht do të kemi një situatë shumë mirë. Qytetin e Preshevës duke ndërtuar rrugë të cilat anashkalojnë qytetin dhe për shkak të një ngushësie, për shkak të një numri të vogël të rrugëve frekuentuese, rrugëve të ngushta, po krijohet sidomos gjatë verës fyty i ngushtë dhe nuk po mund të kalohet pas 1 km për një orë. Kjo nuk do të ndodhë. Ka edhe në qytetin Preshev, ka edhe në vendbanime tjera, Rahovic, Kukuroc, Corotic, Kukuroc, Leran, Zhunic, Vjeraj, Zhunic, do të jenë Bushtran, Kukuroc, dhe gjitha këto me pasi dyshim se do të krijohen shkaktime, por janë projekte të identifikuara për perspektivën e ndërtimit të mirë. Dhe ajo që do të jetë pasi më i prajuse do të ndërtojmë për periudhën e ardhshme 4 vjeçare vendin turistik Miratoca, duke shfrytëzuar burimin e Kajkës. Në një që do të ndërtohet vetëm rruga Gjendëbaj, kam kalu me qindra mijëra refugjat sirian, afgan, irakian e të tjerë. I keni pritur dhe ju përfaj për të mirësjellje shumë madhe, mirësjellje që është regjistru në gjitha kanalet dhe institucionet e Europës Bashkuar. Këtë mirësjellje e qytetarëve shqiptarë të Rakocës në tetorin e vitit kaluar janë regjistruar në State Departmentin Amerikan, në Kongresin Amerikan, në Senatin Amerikan. Gjitha këto dhe në Bruxelles, pa dyshim përfshin Strasburgin, përfshin gjithë qendrat më të mëdha vendosjes, për derisa kalonin refugjatët e ikur nga luftrat e përgjatshme, ju i keni pritur si vëllezër. Prandaj meritoni epiteti më të madh mundshëm njerëzor dhe humanitar. Sepse jo që i keni dhënë vlerë vetë vetës, i keni dhënë vlerë Miratocës, i keni dhënë vlerë kombit shqiptarë në gjithë institucionet botërore që janë. Në mbrëmjen e 21 prillit të vini dhe ajo fushë e vogël sportive mos na ofroj vend mjaftueshëm. Të kalojmë në fushën e madhe për të shënuar fitoren e Partisë Demokratike Shqiptare, për shënu pikën e fort që Shqiptarëve përkotu në Partisë Demokratike Shqiptare, votoni numrin 2, që Partia Demokratike Shqiptare të vazhdoj të jetë në pjetëtani në organizime o politike në Lukit Preshevës, dhe të vazhdojme me uhejtje në pushtetit lokal Preshevës.
shpalosja programit parazgjedhon nga PDSH do të vazhdoj sonte në tubimin e radhës në fshatin Norç në ora 20 në shkollën e fshatit.